Korçës ka ngritur një grup hetimor pas pretendimeve të banorëve të fshatit Boboshtic për dhunimin e varreve të fshatit dhe ngritjen e një memoriali që përkujton rinjën e dy ushtarëve grek. Vetë prokurori i këtij rrethi Përparim Vukaj ka deklaruar se është ngritur një grup i veçantë hetimor që është nisur drejt Bobosticës për të mbledhur fakte rreth pretendimeve të banorëve për dhunimin e varreve. Vukaj është shprehur se pas verifikimit do të nisë edhe procedimi penal për dëmtimin e varreve që banorët e Bobosticës pretendojnë. Ndërkohë më herët reagoi edhe prefekti i Korçës Andrej Amano. Ky fundit në një deklaratë për shtyp ka dënuar aktin e djegjes së kurorave me lule të vendosur nga përfaqësuesit e konsullatës greke dhe përfaqësues organizatës Omonia për përkujtimin e dy ushtarëve grek në varrezat e Bobosticës. Prefekti Amano ka deklaruar se nuk ka marrë ndonjë konfirmim zyrtar nga komuna e Drenovës për dhunimin e varreve. Gjithsesi, sipas tij, për këtë çështje do të kryhen të gjitha verifikimet e duhura. Banorët e Bobosticës pretendojnë se janë dhunuar varret e të afërmit të tyre dhe sipas tyre varret janë shekullore. Përkujtimi i rënjes së dy ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke në Bobosticë solli reagime të forta nga komuniteti i zonës dhe shoqatat adhetare në vend, që kundërshtuan me forcë prishjen e varreve dhe ndërtimin e një memoriali mbi të.